Sadania gładka. Czy jest dolindyt? Schulze dich. Vi får med en allergi med något. Så det är bra. Det är kocken. Det är fos. Ja! Do e limit që nuje, do të leja ty para on. Jo këtë, ja. Kjo është tjesh për t'la, po do t'a shplaj këtë dhe do t'a leja ty para. Dhe dhe rriti me të mja, le t'lu që nuje. Se kam halen se ledzova mirësht lijet, sepse janë liqenor këta me dhimë, dhe hidratoren. Them se mi e lavë, nëse dhe së le shumë. Që që bërë bëdhën? Po këtu po është e lavë i cilë. Ko? Këtë jo këtu. Këtu? Jo, jo, guatë, këmë nga brëndë. Po, jashtë. Ka që të lënë një ose... Ari të shplejtë... Të një këtu... Që... Cleaner, Rafa... Pashtë, bërë, pashtë... Cleaner... Që shenë zoi kohë, shë... Ma si flinke na zbere paste. Ušaj sa duš. Intime ka vedem paste ta. Či kog te bejš kaj malo či bej. Či še jen zoj goš, še je fitoj nji i bo mira, či duga če ih dati mi sa mira. Moj, jo vedem ato, bo moj nji si gjallery. Ha, dalot? Normalisht zhjohet nga gjumi në gjithë të tunje. Jo, kajtë shumë nuk zhjohet normalisht. Jo, vetëm aq, po. Ka madhe një. E lej që këtu shikohet pak, jo? Sa në ti. Në një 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 tau. Pasoj këtë, se së pasoj një gërë. Pasë qërë. Si doli kohën bëjtë? Let's
Opa! Shtama, se më rapeja. Ma se kaj qik më fije? Qik më paka, për? Për jë më shtama, se nga kohën. Ja, po të që është guatë, shtama më kufi. Ja.